Sara, ka një propozim për ty. Kush? Jo, ka ardhur një zarf për ty. Burimi na erdhi dhe na shpreu dashurinë për ty. Kush? Burimi. Kush është Burimi? Burimi kush është vjetë? Ai vogël. Pse bëni budallë? Jo, jo, jo. Kish një vim dhe zarf me tonë. Burimi, po mi ja shohim një film Netflix, me qenë se s'kena ç'a bëjmë. Pse bëni si fillim budallëqen? Do ju gërishë të dyta. Ne mashtrimat që bënë. Jo, jo, Sara, kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Ja, ti shkruaj ti burimin, tha mua, për çeni jashtë mazë Sara. Edhe ke as ke paqë ti për ballte gjithë kohën. Edhe i thash burimin, tha dëgjoj vllai. Nuk bën për çat ke që ka vlla kjo. Për Sara për ty, më ja hiq nga minë mos e diç. Kam nerva të mëra me ju. O tha. Ora tha vërtet. Ti si qesh në këtë moment që kokë. Jo, jo, unë po shih spektin se bën me qesh ai të shoh. Ora vërtet more. Unë atë kam shumë qejf. I thash më lër të flas unë. I thash më lër të flas. Unë ç'a të bëj? Po ç'a të bësh? Bisë bën diçka vlla. Në base e jetën. Si dihet? Unë kam faqe ju marrë si jetën. Si fillim nuk më bësh i ma betë. Kur unë nakë të nga Shqipëria. Po jo, më madër në atë kemi gjanë. Ne të duham të gjanë. E di qa më përqenke i kur i tha ati Dionisi ti tha. I tha Dionisi tha. Se që i tha kërë, unë i tjej mire, jetë diçka këshu. Mirë i tha kërë, të vëndë zotë i tha një fëmisi. Dionisi që në gjëllë. Mere ajo si konsidera. Ai është dja... Ore, çakmak është ajo ti? Pas kam vetë, çakmak tjetër, bre. Ajo është. Ai është djali mirë, ai tha vërtet unë e pëlqej Sarën. Ja dha ajo këtë njëtin që do të thotë. Ja shife, shife dhe... O, Lila. A ti për të punën e... Fisin. A ti dhe tja të punën e burimit. Se për ti për fisin. Që ka qef Sarën. Tregoja pra se nuk po bine. O vla, burimit ka shumë qef. Jo, ma hajde Sara, hajde, hajde. Si jemi më... Mos kreu një situata kod, më bërë. Ma se po bëjmë shaka, më zemë. Qa të bëjmë më se utrasha më për zogë. Në rrë. Heq, atë ka qef. Të heq, vla, i prizën të ashi. Mos përdor një njërës të tjerë për shakat të tuaj. Shakat të... Por tuaj kam më gjithë mendë, vla. Pse shpif? Unë në thashtë të sotë në gjithë tjetër. Se po jetoj me këta, ne po jetoj veçë. I thashtë pse shpif e kod. Po, po. Në fakt, ne s'po jetojmë me këta. Ne po jetojmë veç e veç. Po, pra, po, mos e rrej goca. Se i bëjmë me tjerët, mua bete. Mos e rrej goca. Mua, mundesh të e futa në depresion. Ta, ka, me gjithë, zemra, bëjmë shaka se jena të myllë, tu, që do bëjmë? Ate, shaka aja, ka shë qëllim të qeshi një rio. Që e po qeshi me? Në qeshi me vetën e vetë. Me vetën e vetë, me vetën tënde, thua, shpreu mirë. A, me më dha thonë, me. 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 Ideja është që të bësh, do t'japësh një përgjigje djalit, zarfi erdi. Ting, ting. Ka ardhur një zarf për ty. A ka mësën të mos mere në njërës të tjerë? Unë zemër mere me ato njërës si më kuptojnë. Ka njërës si unë nuk kam për të mërë kur, që lidhje ka zanë. Ata që duan më shumë, ato mere. Unë kam gjanë mere, do së mere unë me ty, do mos mere më shumë. Do mos të mere, okej. Unë të kam qef ty dhe i rash gjatë e gjatë, mos të më përdor njërës tjerë. Zira pa shkretën. Pa përdor vetën tim. Unë të dua, Sara, dhe i kam dhënë fund të këtë. Eh, si të bëjmë? Preva gishtin për ty për thënë që unë të dua. Për atë pjatën që të vetë në hongër. Pjatën që do të me... Që e hongër drenusha. E hongër drenusha që më rëndë pika. Edhe i thashë, Sara është dopsuar dhe më është fari, thashë, me zi po i bje pika. Erdi drenusha e hangri, unë të dua i bje shku. Si të bje? Apo do t'i, së përqe ju? Jo, jo, jo. Në kemi me planin e mure. Me mua aja nuk në një shok. Me ty s'ka shok. Ja, shok, thashë, nuk ka shok. Me mua, na jemi dy tipa të kundë, këtë të bretë. Edhe, ajde, ajde, provoj edhe një herë të na bosh shu gjona, se shive që të bëjmë ne. I pa i thosh ati. Ja, ka së të përzotin të tha, kam qef të asarën, thamë, asirë pak ta. Te kjo është e vërtet, për burimin jo, për kjo është e vërtet. Sara, e di që mune kam pasur që jemi, e di që më fare dhe shbëlejë më burë. O Sara, ti bishkur. Ja, më e se mirë, o Sara. Sa për info, më këta i njof. Që të drejtë? Goqa, ko, unë i njofë. Okej, Sara. Okej, Sara, se ajo bo, e serios, këtor... Bo qikë serios. Më falj, do të mbaj dorën se do të thimë të rëshë. Unë dhe me vlani me kemi rëmë brënda dhe duham gjithë nga vishtë. Ja, bo serios, dhe bërë. Thu e të vërtetën. Okej, të vërtetën. Me vlani mua... Ma ka thënë. Ma ka thënë. Që... Ma ka thënë dhe horoskopi... Ne, ne, si ka shimë konga kësaj mu. Ure, ma... Ndjoj edhe. Unë i mbledhur jam më shpirt, unë kam ma për qef. Si mbledhur ti. Je ke dalë jashtë binar, për dhe. Nuk shumë kam qenë, zemër. O, zemra, po, që do bëjmë film a skena, shë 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 pun skena, lam dy herë hangrën buk do rrim. Po do më nejt. Çfarë ka Sara shkret se shkosh tek? Po çfarë ka Sara? Do t'i fusim edhe nei. Edhe të ngrojmë nga mbieti se. Na lave bur, na lave ti të bur. Po falni. Na lave. Ç'a doni më bur? Po ç'a doni më bur me bo?
Po Sara, po s'ja të gjithë si ty më Sara. Po mi me ti, kur ta shpreh dashurinë, shpreh sinqerisht. Ti keni humbur energjinë. Doni të dilni bashkë të dy sa duheni, çfarë? Ju merr me mua. Tu je seriozisht ju urtë, mos bëu të qesh. Po don. Tu je seriozisht herën tjetër, sa më për bash. E, iqe bardhë nga dora ime, se më ka prekur me bardhë tre. Ja, ja, s'është vërtet. Ja, dhe bardhë. Dhe të flasë Sara dashur. A, bëhemi serioz. 94. Po, vallai, këtu më pëlqen shumë serioz. Po, dëgjoj. Ata më dhanë kompenson për 3 muaj të ardhshëm. Në 1994, Enver Hoxha pasi. Hajde ngjoj valla, se më fal seriozisht tjetra. Po, valla, un kam nevojë vetë për këtë që më ka hyrë thika në palc. Nuk vjen asnjëri. Okej, faleminderit shumë. Po, un ndenj aty të preta je jesh e mirë, jo jam. O zemra, s'kam çfarë të bëj. Dërgosh ti një gërvishtje. Çfarë është? E bën nomin. Më ka hyrë thika më pas ka e marrë gjithaj burr 2 metra. Më ka hyrë thika ke kjo ku o zemra. Shef e gishtin tim, shef, shkon gishtin. Apo shef i gjo, a shef të blum që është deri ka hyrë deri pas nesër. Do rikuperohet deri nesër, se ne para kalon ti ja kopesh ti thala. Hajde, hajde ta puthim. To ka litro farmako po që të dësh në agora dhe ka 5 euro tani ka marrë. Ma e mota puthën në brenda. Ma po të çingin. Ma po të më shërohet. Jo, po të vetë zara, po të puthë ti. Zdo, po për ty e preva me. Ja, tu seriozisht atë më bëjtë? Qa më bëjtë kënë? E, nuk ju besoj. A, të shumë. Maj serioz, do bëjtë maj serioz, e ke gabim. Unë nuk jam ashtu në të talë, bëthëm. Unë po talë, atalë. Po, kjo është e vërtet. Në ashtu më të gjumë. Kur të bëjmë serioz, do thush veç i gjohë. Res, lutëm, këtheu si që ke qenë, se na ka hapë barkun. Maj e men, do vi dita. Unë e disë që doni me bo, doni me bo këtë brother në klishe, që hajtë e zhjemi. Në klishe jo, sepse... Në qarë, të do me bo shak, unë du me bo argëtu, me bo qak. Do argëtojme, argëtimi, argëtimi, a kena ardhë me që vesh. Unë po e argëtoj vetën timi. Më së më shtetë shumë, se s'pë të bajtë të bajtë. Argëtimi. Shka gjë vlajtë. Ta më bërshetë, më qëjë zemër të të? Po mëre. Unë po më bërshetë të ashtë. Jo. Ti nuk do ikësh, se pa më bërdu, pa më bërdu bizeta. Lave. Të të hedhë dhe pak tash plash, pa më bërdu bizeta me burimin, ti nuk qohë e një agëtë. Jori, jo, po qeshë, kalove miru, argëtove, po qa do me bërdu, do me, pse qeshë? E shikoni ka rënë zinë në uore, nuk është mirë. I ka pëshimë, mi të të shikë vajnë. Edhe flokët, dhe i bëshë i qikë flokët. Erdi drenusha. Flokët. Erdi drenusha. Jo, loqë. Loqë. A, je shqipisë. Dijok të tjetë keqe vlajtë. Ja, me i qikë pusët kur të të përsi për këtë. Po, lele se nga ka këmën për lije dhe shumë. Doshën, doshën shpak. Po faqet. E, tash një komenti është... Rrinë aty, ullu. Dhe më pas, ai qift nga jo ditë, do të dashuroj për mosundarë më kukurë. Ka gjotë mirë, se shdo gotë se takone ka për qafë e putit maj mirë atë. A putit tjerë, më mosundarë më kukurë. Me Vlani dhe Sara, këtë qifti dashur që ju dashuruan një dashuri që lindi... Ku po shkon, hajde moj, ku po shkon? Por ndërkohë, burimi ndërhyri dhe bas vetë vrase si bëri që... Burimi ka në ndërshkohë. Po nuk janë mashtrimë, mi zemra e t'ka qef, oj shuj. Ure më tha mu e kam qef, sa e Sara, sa thire sa t'vi njëherë këtu, sa mu. Sa është prothire vetë. Nuk të rejmo, u shuj. Ure më seriosishtë. Ure për zotë spetallëm. Kush, dikush do në të të shprejtë të dashurinë, sa është të shprejtë ty? E, ta mu thire ti, tha mu. Cili nga ta? Më leni rahat. Aj, don... Më leni rahat. Të griva. Don nërë... Gjigandi? E, gjigandi një stullu. Dashuria juaj. Pas ka nështu e të egzaltohet, Sara, po. A ba, shabaj, të japin një mundësi që të problemi. Sigurisht, po. Po, a kur dhe jesaj një qërë? Gjigandi do Sarën. Dhe njëri qaj? A, mirë, shalla për hajrë. Por e ju pëthini po ka i bukër. Rëvena do ju këndoj në dasën. Po dalim për gjiro. Po, do të thi nga bloku. Do të ishme ne? Ku dhe thoni? Hajde, do ikim diku. Ku me i matër? Do dalim, do bëjmë qefë sot. Në vesh a kamë. O, në moj. Kësha kamë.